Matë specializuara të Kosovës në Hagë për të tretën ditë me radhë vazhdoi dëshminë e tij dëshmitari 75 i zyrës së prokurorit të specializuar Bislim Zyrapi në rastin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Kresniqit. Gjatë dëshmisë së tij në Hagë, Bislim Zyrapi tha se ishte mbajtur një takim në mes të delegacionit dhe shtabit të përgjithshëm që të vendosej nëse do të firmosej marrëveshja e Rambujes ose jo. Këtë e raporton Betimi për Drejtësi. Zyrapi tregoi se edhe kur është mbajtur ky takim, si dhe për çfarë është diskutuar. Takimi u mbajt në Bjeshkët e Berishës. Ka marrë pjesë delegacioni, shtabi i përgjithshëm dhe komandantët e zonave. Në këtë takim e ka formuar për ecurinë në Rambuje dhe ka shpalosur komplet Hashim Thaçi. Pastaj janë kyçur edhe anëtarë të tjerë të delegacionit dhe shtabit. Është diskutuar për nënshkrimin e marrëveshjes, cilat janë dobi pozitive dhe negative, por e më shumë pozitive dhe çka prej saj dhe kur do të nënshkruaj marrëveshja, tha Zyrapi. A i shtoj se si pas të situatës që ka parë në teren, ka qënë e nevojshme të nënshkruaj kjo marrëveshja. Duke i referuar zhvillimeve në ushtrinë qendrore të Kosovës gjatë periudhës së shkurtit të 99-s, dëshmitari tregoi se ka refuzuar të nënshkruante ndryshime që ishin propozuar në zonën e Pashtrikut. Sipas tij, një ndër arsyet ishte se nuk ishte kompetencë për ndryshime në këtë zonë dhe se një gjë të tillë do duhej ta bënte komandanti i zonës. Ai gjithashtu tregoi edhe për proceset e evakuimit të plagosurve në prindën e 99-s nga zona në zonë, ku foli konkretisht edhe për zonën e Drenicës, se që sipas pasti pjesëmarrës në këtë proces ishin edhe Kadri Veseli e Recep Selimi. Po në kohën e prillit kemi pasur shumë evakuime në shumë zona, po konkretisht në prill më kujtohet mirë evakuimi të plagosurve nga zona e Drenicës në zonën e Pashtrikut. Ka qenë Kadri Veseli dhe Recep Selimi nga shtabi përgjithshëm kur janë evakuuar këta të plagosur, tha ai. Dëshmitari tregoi edhe për disa takime që kishte pasur me Hashim Thaçin, Hakim Çekun gjatë prillit të 99-s, që në njërin prej tyre tha se ishte njoftuar për fillimin e operacionit Shigjeta. Sipas dëshmitarit, operacioni Shigjeta ka filluar me 9 prill nga Kosharja për të zgjeruar më tutje. Bislim Zyrapi tha se me Thaçin dhe Çekun kishin ndodhur edhe takime të tjera, një prej tyre në Jezerc. Takimi që është mbajtur në Jezerc kanë qenë pjesë nga qeveria e përkohshme dhe nga shtabi i përgjithshëm. Në takim ishte edhe Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Adem Grabovci dhe Agim Çeku. Më kujtohet se ka qenë Sulejman Selimi dhe disa anëtarë të tjerë, por nuk më kujtohen mirë. Aty është bërë ndryshimi mes meje dhe Agim Çekut. Unë i kam dorëzuar detyrën Agim Çekut dhe kam marrë detyrë tjetër në Ministrinë e Mbrojtjes të ndihmoj Ministrin e Mbrojtjes dhe të ndihmoj në Shqipëri në mobilizimin atyre që kishin ardhur nga jashtë për të mobilizuar në operacionin Shigjeta, tha dëshmitari. Më tej, Bislim Zyrapi gjatë dëshmisë së tij ka treguar se ka pasur nofkën Bisi në kohën e luftës dhe se me këtë emër i është drejtuar Recep Selimi. Dëshmitari fillimisht ju prezantua një dokument në të cilin ishin disa emra që si pas ti ishin nofka për disa persona. Kështu për Fatmir Limaj, dëshmitari tha se ka pasur nofkën Çeliku. Remi ishte Rustem Mustafa, gazetari si pas ti ishte Shukri Buja, David ishte nofka e Daut Haradinajt, Topi e Haji Shales, Plaku e Gjeladin Gashit. Ndërsa për emrin Besnik, dëshmitari tha se ka mundur të jetë për Besnik Ndreshajn, i cili si pas ti ka qenë korjeri shtabit, kurse Daja i vogël si pas ti ka qenë Hisni Sylla, e që me nofkën Daja nuk u dëgjua se kush ishte, pasi që dëshmitari u përgjigj para se t'i hape i mikrofoni. Duke folur për ngjarjet nga janari vitit 99, dëshmitari u prezentua një list me të cilën thas është e vulave të zonave operative dhe në nënshkrimet e komandantëve të këtyre zonave. Si pas ti kjo list është e kryuar në takimin e 20 janarit të shtabit të përgjithshëm të mbajtur me komandantët e zonave dhe është bërë për të ditur se cilat janë vulat dhe nënshkrimet e tyre. Dëshmitari tha se shtabi i përgjithshëm ka pasur takime të vazhdueshme për shkak të situatës së luftës, mirë po ato me komandantët e zonave ishin edhe më të rradha.